Rreth rrotullimit në hyrjet të qytetit Korçës, i cili është duke u ndërtuar përmes një projekti të autoritetit rrugor shqiptar, është inspektuar sot nga prefekti i qarkut të Korçës, Dori Spirollari. Ai e quajti këtë nyje mjaft të rëndësishme për rritjen e sigurisë rrugore dhe qarkullimin normal të automjeteve. Jemi sot për të inspektuar vijimin e punimeve në rreth rrotullimin në hyrje të Korçës, i cili do lehtësoj në mënyrë tepër të ndjeshme qarkullimin nga Tirana për në Bilisht. Ka qenë një pikë shumë problematike, ka ndodhur dhe aksidente me investimin që do bëhet, e cila po realizohet nga kompania 2T dhe është në vijimësi të punës që bëhet për të patur një qarkullim sipas standardeve evropiane. Rreth rrotullimit do të ketë një rreze prej 62 metrash dhe me dy korsi lëvizje, i cili pritet të përmirësojë ndjeshëm qarkullimin në këtë zonë mjaft të frekuentuar nga mjetet. Kjo ka qenë një nyje e vështirë që kërkonte një zgjidhje për të eliminuar vështirësitë në qarkullim edhe trafikun e rënduar që shpeshherë krijohej në këtë nyje, edhe për t'i dhënë një pamje dinjitoze hyrjes së qytetit Korçës. Parashikohet një rreth rrotullim me një rreze 62 metra me dy korsi lëvizje. Ka ndërhyrje në shtresat asfaltike, ka më në fund pastaj edhe vendosjen e sinjalistikës horizontale dhe vertikale që do të përmirësoj dhe do të eliminojnë të gjitha problematikat në këtë rreth. Përgjithësi sektorit rajonal rrugor në Korçë, Gentian Pere, thotë se si kjo nyje ka edhe të tjera, në të gjithë aksin rrugor ka pështicë qafthan, të cilat konsiderohen si të rrezikshme dhe burim aksidentesh. Sipas tij, së shpejti do të nisin ndërhyrjet edhe në zona të tjera për të rritur sigurinë rrugore dhe përmirësuar qarkullimin e mjeteve. Kjo është një nga njollat e rrezikut që ne kemi parashikuar dhe me investimet e projektit të Bankës Botërore po ndërhyet për të bërë një bypass, një rreth qarkullim i cili do minimizoj jo vetëm problemet që ka pasur kjo nye, por edhe do lidhi tashmë pjesën veriore të Unazës me investimin tjetër që do ndryhet për lidhjen nga këtu deri në rruga Erseks. Ndërsa më pas do ndryhet në pjesën në kryqëzimin e Plasës dhe më pas në atë të kryqëzimin e Leshnicës në Ploç. Vlera e ndërhyrjes për ndërtimin e rreth rrotullimit në hyrjet e qytetit të Korçës shkon në 171.000 euro, ndërsa afati për përfundimin e punimeve është 6 muaj, por pritet që i gjithë investimi të përfundojë edhe më parë.